Shqiprone, Dafina, Valmira, Adelina, Njomsa, Shkurta, Lezia, Elhamja dhe Valone, të gjithë në moshën 13 vjeçare, kishin vdekur në gjumë teksa po strehoheshin në një shtëpi në fshatin Lagavc të Raovecit gjatë 99-s. Si pasoje e bombardimeve më 2 prill të poati viti, ploqa katit të dytë kishte rënë mbi ta, pasi ata ishin duke fjetur në katin e parë. Dy motrat Sebahate dhe Zyrafete Berisha rrëfejnë për momentin e rënd, kur i panë të gjithë fëmijët e tyre të vdekur. Një në thënë, dili në bërë, dollën në bërë aty, të në pio borët, në qitën në rrëdhë. Nelt aty, tani prap në këthujem që atë shpina shtinën, betëm patëm qef aty me di që ku jemi të najtë. Të mbledh para, të mbledh qështër sana. Tani që aty, sana va. Tani korëbora një gjysë e natës që aty në kënë bombardua. Me thmi, 37 vetë jemi konë ratë që aty. Në kënë bombardua, tani 13 antarë të familjes tonë e metën që aty. Në tani jëmë konit qënë, jëmë dalë jëmë këqyrë për jashtë, se këtë motën ta ka zonë tani dhajvi, kjo tani nuk ka ditë. Unë jëmë qëve, këmë qëllë derën, këqyra ku gjësë ka, ku mura viqa, ku më shtri dorën mëra, viqë ku ka botë dritë. Ku ka botë dritë, me ka zonë krahin ploqa, qëtë krahin, ku ku marë më qusë, ku mujtë më qënë. Se më ka zonë, ka ra ziti, ka ra dhe ploqa qëtër. Dytit katë, në ka në gjinë e dytit katë këndarë për mineve. Tani unë këm piska, tash kush në boni që shto ku nati jem, ka thonë edhe djali agjës në gjati. A i një gjallë, tash i jos jemi, që kush në boni këta, o, thë në kanë bombardue. Ku kanë mojt, më kanë hekë piploqës, më kanë hekë dorën, ku ju më që, tash e lëvi, ku jënë thëmija dhe në gjatë, as kemi as thëmija s'fyrë. Tani që shto kemi piska, sa kemi mujt, po s'kemi pas mundësi me nëzirë as një mona. Tani vetëm motrën. Që ta kemi nëzërë, kjo ka pështu, kemi qitë për jesë, se ke mos ka ditë kur gjanë. Ndërsa Zyrafetja thot se gjatë të rjavës, djali sa e Shqiproni kështë fjetur në katin e dytë me gjyshërit e ti pas asajnate. Vetëm mund isha akum du djalit, akum në binjakit, se djali mund nuk ka flejt me mua atë netë, që atë në djali me asë, ka flejt edhe tezën e kum pas ati, edhe gjyshët dy plakët të më ka flejt djali atyne. Me gjyshen e vetë dytin ka, po atë natë e ardhjalim hinin e me dy qikve. Tani edhe 2.000 në kanë pështu, edhe 4.000 që janë në kanë pështuet, mësar Berishës, njën i djali ka pështu, njën i ka dek, e në gjatë Berishës i kanë shku 2 qiket edhe gruja, muëm kanë shku 3.000, motës 5.000, edhe maj Berishës ku natë i temi ka shku djali 3.000 vjetë, dhe me thonë, 3.000 antarët natë i kemi lonë në ploqë, krajt familje e jonë, ne imi konë krajt lëndune. Kajtë të mi konë, tani që kemi dalë në përshikni. Tash ato jetojnë me fëmijët e tyre të lindur, pas luftës ku gjysma e mërave të vdekurve u janë përtrirë.